Përshëndetje shkuës të nderuar të televizionit Qenia, si çdo ditë jemi këtu me emisionin Relax për t'ju sjellë rrëfime të ndryshme, informacione të ndryshme. Sot kemi vendosur të flasim mbi çelësin e suksesit për të hyrë në botën e aktrimit. Mbi këtë kemi ftuar aktoren Muna Mustafa, e cila ka marrë pjesë në shumë filma, në shumë videoklipe. Gjitha këto ajo do të na i tregojë vetë. Përshëndetje Muna, mirë se erdhe në studion e emisionit Relax. Faleminderit shumë, përshëndetje gjithashtu dhe faleminderit për ftesën që më keni bë. Muna, letë fillojmë nga hapat e tu të parë. Si fillua të merreni me aktrim? Cilet qenë ato? Po tash me aktrim, gjithçka është aktrim, edhe modelimi, edhe këndimi mrena, sepse ka edhe në videoklipe që filmat e shkurt janë ato videoklipe që i bëjnë këngëtarë bile, që shtu i quin ne, filmat shkurt. Do më thonë, kom fillu qysh në 16 vjetë, kom fillu me një reklam për shtetin holandez, aty për një pije energjetike, ku marë pjesë, pastaj pauzova, se si duket isha shumë e rej, edhe pse kisha ftesa shumë në botën e modelimit, në Models Inc. të agjencione Macedone, po edhe nuk pranova, përshka këse nuk isha edhe sigurt, a mu futa jo, edhe pastaj vendosa me punu diqka tjetër, e lash këtë botën e aktrimit, ose show biznisit, ose para kamerës, që me dalë, edhe tani u futa në fakultet të informatikës, po aty nuk e gjeta vetën heq, pastaj e lasha ta, pauzova 2 vjetë, deri sa ma përfundimisht vendosa se du t'i futem përsëri aktrimit. Edhe kështu që prej atëherë kum fillu, në vitin e dytë të akademis, kum fillu mu marrë me shfaqje profesionale, teatër kum fillu fillimisht, pastaj në filma u kyqa edhe këtu jam. Do më thonë, nuk ka qenë aktrimi diçka që ju e keni planifikuar qysh më herët? Keni filluar spontanisht, jeni larguar, prapë e keni gjetur vetën aty? Po, edhe halo jam që shto bile, definitivisht, nuk prez vetëm prej aktrimit, më marë vetëm me aktrim, mund muje me punu edhe pun tjera, për pos aktrimit, se nuk është, nuk e di, aktrimin do shte e kam edhe si hobi, sepse nëse marë më shumë seriosisht, edhe në jo fillojnë emocionalisht pasta edhe me marrë këtë punë. Kështu që më mirë mbetet ashtu si hobi. Kur ka punë, jo me gëzushme, punoj, fitoj role, e tjerë, por nuk e marrë edhe shumë emocional. Do të thotë nuk jeni e fokusuar vetëm në atë drejtim? Ja. Paraqitja juaj e parë në skenë, si kanë qenë ato emocionet e para, qëfar një përshkrim? Ishte, do më thonë, në vitin e dytë isha studente atëherë, edhe mora rol të në regjisorë Bosniak Dino Mustafic, edhe do më thonë ishte në Ohrid Skoleto, atje mora pjesë në Ohër, do më thonë paracitja e paru konë shumë e këmë përjetu emocional, si thonë se para publikës 800 vetë kështë e publikë atje dhe shumë keqë, njegu e di e moj menë që për pare e këmë pas, s'këmë po kur gjo. Ndërri sa e kishmi një moment karates, aty me bërtita dhe mo e hupa trejnë, mëse shumë kumë pas trejnë, fillim. Normal, po. Në që ta shumë morë, bile. E përjetova prap frikën e vitit dytë, kur kam qenë atë një skenën fillim kur kom dalë. Me gjitha të emocionet, sajrë që dilnit, ta shumë nuk... Filloj të bëhet për ditë qëmëria, po jo? Para kamerës, jo gjithë një skenë. Paraqitja ju e gjithmonë si kur herën e parë, apo? Si kur herën e parë, definitivisht. Gjithysh, publikave ta je pat në ndjenjë në fillim, edhe kur delë në skejnë, e ki idejnë se ki me haru tekstin. Unë që shto e kam. Edhe kolekti diktoj, bile ato që i kam pas në për grupe, dhe që janë pak në fakultet që i kam pas. E kishe menjët e tekstin? Po, ku pedin? Po, e di se dhune vet e kam menjët e tekstin, non-stop edin, e kam idejnë se kam me haru tekstin, edhe o zdo qka kam me bo nëse haruj tekstin. Dhe më thonë, gjithmon ka trejmë. Si cilën shfaqe që kime fillu, ki trejmë gjithmon. Po, edhe para kamerës, edhe pse në film e kam shumë ma qetë, ku e di, shumë ma mirë filmin, duke edhe më kam një që në vejta para filmit, prap e kam jo ma e qetë. A në teatr është pak ma trejmë, kam shumë trejmë. Përmende që ke qenë
pjesëmarrëse fillimisht në një reklam. Megjithatë, përpara kësaj je marr fillimisht me teatrin, ke qenë aktore teatri apo jo, në fillim në akademi kur jam fut, mm-hmm. po, në fillimisht kam qenë teatrit. Mm-hmm. Po pastaj duket, po pasi diplomova, mora pjesë në film në Kosovë, Home Sweet Home, mm-hmm. në regji të Faton Bajraktarit. Mm-hmm. Edhe do më thonë ishte filmi jam i parë, roli jam i parë në film. Mona, ti ke qenë pjesë e reklamave të ndryshme. Si mund të bëhet një aktore pjesë e këtyre reklamave? Përmendët në Holandë ke qenë fillimisht. Po. Si arrin të jesh pjesë? Po ta shkon pas në të nësë kemi atë gjenta, po në familje këmë pas që kanë pas lidhje me Holandën për pjesë energjetike, sepse do e hamë vetë është biznismen, edhe më ka lidhë me to. Kurse për në filma ose në reklama për më marrë pjesë, ka audicione, ku konkurone dhe fiton rolin, sepse ka tash edhe nëse regjisore e njeni aktore dhe ka qef me pas ata, e thirë personalisht. Po zakonisht kon me audicione ose castinge. Unë në reklam këtu në ishe përshka kë regjisori që më patirë, Labeata Ramiz është me një reklam, që më ftoj edhe tjerat në për videoklipe, po ashtu njëjtë. Vetë këngëtarët kanë pas qef me pas në klipet e tyre dhe ku marr pjesë. Deri më tani, sa role keni pasur? Përfshirë këtu vetëm filmat, lëna në është teatri. Në filma ku marr pjesë, 5 filma më duket. Dy janë filmat shkurt të studentëve dhe 3 janë metrazhi gjatë. Ndërsa roli që ndoshta çdo të kishit dashur ta bëni sërish ose që keni pasur më tepër vështirësi sepse nuk besoj që nuk do kishe dashur sërish, megjithatë secili rol e ka atë veçantinë vet. Domethënë është roli i dytë ka qenë shumë i zërshëm, se edhe kemi gjiru në kohë shumë këtë me dio, me se po u kanë mirë, i realizu mirë, që nuk e di. Atë nështë asë kisha pas qef me bo prapë, sepse ka dole fenomenal. Nuk e di, këtë rolet njerë për njëherë nuk ka dole mirë, nuk e di. Nështë amatutje pas 10 vjetëve, kur t'jem unë e përparu me intelektualisht dhe me filma. Dhe pas ta ishe me një sy tjetër. Me përvojnë, nështë ta isha po ndryshe, oh, që akë më bo, kisha po. A njerë për njerë mirë, ja, nuk e di. Po. Qëfar duhet të bëj një aktor që ta bëj rolin e vetë sa më mirë? Po tash, është mbikëqyrja ose studimi i rolit. Ose që thamë, që këmë thonë edhe ma herët, për mu rolin që e realizoj, është gjithë shka që ka të bëhe me mu personalisht, edhe me rolin, edhe me lidhë bashkë. Po nëse s'ka ku gjo, atër vetëm e imaginon, i vesh këpucit e rolit edhe e bën rolit. S'ka dhe që ka vështirësi, sepse ka të bëhe edhe normal talenti, edhe sa e kapë shpejt. Edhe normal, regjisori sa ka bashkëpunim me aktorin, sepse është ai që na drejton, regjisori. Regjisori është i mirë, to që besoj se edhe prej aktorit mund të më nxjerrë shumë se nëse aktorin se je, besoj se ki talent. Nuk kemi futë këtu rastësisht në krim. Shumica shikuesve thonë që për shembull nëse një aktor arrin ta urresh nëse ka një rol negativ, ose arrin ta duash nëse ka pashtë një rol pozitiv, ai në të vërtetë është një aktor i mirë. Mendoni edhe ju kështu? Po, vërtet mendoj ashtu, është e vërtetë. Sepse normal edhe rolet negative e kanë atë vetëm duhet të mkon aktor i mirë për ta bë rol me lutë rol negativ. Nëse të shkon, unë për veti nuk e di, nuk më shkojnë rolet negative. Më duket që nuk më shkojnë. S'kam provuar asnjëherë. Kisha audicion për me lutë në rolin e një narkomankës, narkomanes, si thonë. Edhe, ama nuk e di, nuk më shkonte për karakteri. Nuk provova ta s'ki dëshme? E provova, po s'kisha, nuk shkon. Do më thonë, si cili aktor e ka stilin e vetë aktrimit. Normal. Edhe normal që të shkon për fizionomi. Ose, nuk e di, nuk mund të kejtë aktori mi lutën. Sigurisht. Këto fotografi janë realizuar? Kjo është filmi Historie pa haruar në një fshat të haruar. Filmi i kushtrim bekteshit. Kjo është
Me këtë, a kjo është aktoria Amenis në Qyqi, po. Këtu ka luajtur mamin tem. Edhe këtu jemi në skenën finale, duke të thënë, skena e fundit. Ka qenë një film, ishte filmi fundit, në fakt, i jemi tash për këtë vit. Po. Edhe kjo, kjo është, është... Po, kjo është skena e patronalit shkollës, ku, mirë, këtu jam t'i spjegu diçka Amenisit, skena, filmi, kjo, kamera shkon kështu shpeng, du t'ecim, ka dale, ku diçka. Po. Okay. E kjo është skena patronatit, ku në takojmë me të dashurin. Po. Tu jemi... Këtu jemi me aktorët, këtu jemi në Prishtinë, Prifilm Festival. Këtu, do më thënë, ishte edhe premiera e filmit, Home Sweet Home, me regji Faton Baraktaraj, që thësh më herët. Këtu jemi në hyrje të festivalit. Pa. Mirë, ka qenë një eksperiencë e mirë, ta sho vetën pa. Me kranë, se hitë se kisham plan me, me po vetën, se dyqysh, jo që s'kom qef, kom tre, ma thu e këmbo rolën, se këmbo se këmbo na i gabim, pa. Më mirë me sa sho. Ama të dyqysh isha, e kisha Latifin afer, kjo është filmi, filmi dy që thash, historinë e majtë e kulmit. Pa. E kjo është filmi që thëm e kom favorit, edhe për rolë edhe për krejt. Këtu jemi me Luan Johan, një aktor briljant, shumë i mirë, shumë humoristik. Krejt. Edhe këtu më duket. Po, kjo është premiera e filmit Home Sweet Home, për film festival. Po. Këthen. Po, këtu jemi në hyrët festivalit. Paka shumë e përmendët që e doni më të e për filmin, me gjitha të do t'i hyje sërish teatrit? Në teatr, ka kohë që s'kom lujt, ka një vjet e gjysmë duke që s'kom lujt në teatr. Po, do e kisha provu, normal, do e kisha provu edhe në teatr prap. Shumë e kam fritë teatrin, definitivisht, se di, është, ato emocionet, se di, nuk harohen, është njëmi për i tu. Është diçka e pak styshme, në fakt, në teatr dele dhe duhet po, sikur, është një sikur që dash një intervistë, gabove, çka gabove krejt shohin, një të dhënë të atër. Ska më këputja se në gjithje. Të shumë, nejse, mirë është në teatër që mos me harru në gjenjën, mos me... Se teatër është ndryshe edhe, është që ma nuk gabon, aktor të mirë lujnë në teatër, nështë, nuk e di. Me gjitha të më tepër emocione je, besoj. Shumë emocione, po. Teatri është diçka që e lun një herë, e lun repriza 3-4 herë edhe mo harrohet, kurse filmi jetë. Nëse ki gabun film, atëherë për me thonë drejt që të ka marrë edhe mos pështon kur gjë, nëse ki gabun film. Për që të thamë unë e se filmi është shumë ma e rëndë se teatri bile. Se në teatr gabon edhe të harrojnë. Po. E në harrohet teatri, kurse në film e gabun një herë edhe mo tjetë. Po. Është diçka që nuk fshihet në film. Edhe për që të nuk e di. Ju ka ndodhur shpesh në teatr të gaboni dhe aty për aty të ambuloni dhe fare mos vëret ajo? Më ka ndodhur me gabu, mirë, këm qenë student prap, po kemi qenë në Prishtinë të teatri Dodona edhe i kisha dy shpa që jemi lujtë, një pas një, ishim Çehov lujshim. Edhe se di pse unë është ullodha shumë në shfaqje me rolin e parë, e minë në shfaqjen e dytë kur dola me tjetër rol, fillimin, fundin e shfaqjes e nxorra në fillim. Edhe unë ja baj, zotrin po shkoj ti marr revolet edhe shoh se jo marr fundi është kjo. Çfarë kam të bëj? Edhe unë kolegut e partnerit i thëm, zotri unë tregonte me ku jam. Edhe mirë nxorri pse zonj doni të shkoni unë demek finally po zotri dua të shkoj edhe dal me nervoz, shkoj pas kejn atje të kajtën, lele, shumë ke që kanë. Po, po. Mirë, atje ishin aktor. Po, me gjitha të shikusit nuk e din që ti, në fakt ato nuk e din se që fa. Nuk e din, publika nuk e din, e din aktor. Edhe që të shumë kishin diktu që unë e din ku më kajt ma herët, edhe më nëjshë e din dhe me nuk më interë, nuk ma nin që ku më gabu. Edhe shifë e thëtë mëna, na e din që ki gabu. Publika nuk e di që ki gabu, kështu që mëse merë seriosisht. Kjo është ajo e mira, që në fakt mund t'improvizosh aty për aty dhe... Mirë, po për që ato, kur ki përboj, i improvizon, e di shkoli dhe me gabu, është diçka nuk e merë që shumë seriosisht me gabu edhe mua me thonë fundi botës, ku ku qka bana. Po, po, po. Po që ato përboj e bon krejt. Normal.
Sa herë ndodh ta përsërisni të njëjtën skenë? Në përgjithësi... Më shumë ti që e keni përsëritur gjatë këtyre... Në teatr, apo në film? Qoftë në teatr, qoftë edhe në film? Në teatr shkon gati një muaj ditë provë ose dy muaj, maksimum, për ditë. Ka 6 orë. Deri sa një muaj shkon teksti, deri sa ta mësojmë, pas ta një muaj ditë prova në skenë. Një muaj, kurse në film është ma ndryshe. Marim tekstin, e mësojmë shpe, edhe dalim direkt në shesh gjirimit. Edhe... Shumë a mirë. Me gjitha të... Filmi a shesh shumë është i lejtë. Nuk e di pëse njerë që shkojnë teatër. Anti reklam teatri të i bo. Aktor të teatri të më vrosh, ka i të folve. Mona, me ndoj se është tani koha një shkëputje publicitare, sigurisht që kemi akoma për të biseduar. Kështu që le të shkëputemi për disa minuta dhe këthejemi sërish në studio. E pra, shikues të ndëruar, jemi rikthyer në studio për të vazhduar më tej bisedën. Mona, ju keni qenë pjesë edhe e disa videoklipeve, nëse nuk gaboj. Shpresoj që regjia t'i ketë gati dhe t'i shohim ndërkohë, do t'i komentojmë. Unë e marrë kështu, shumë okej. Okay. Shumë sportivitet. Po, definitivisht. Po, kur është action normal, që duhet me kapë me seriozisht punë. Ama, me gjithatë, pra paskejna i ka ato, e ka atë lezetin e vetë, që po. Mona, sa me ndonë që vlerësohet aktrimi këtu në Maqedoni, po edhe më gjërë në Balkan? Si menoni sa vlerësohet? Qoftë si nga njerëzit, qoftë nga, jo, qoftë nga njerëzit për rreth, qoftë nga ato që e bëjnë një film ose qoftë edhe nga vetë institucionet përkatëse që duhet të kontribuojnë tek aktorët. Ti paguajnë ato, ti motivojnë për motivim. në gjithë aspektet. Po e vlerësojnë jo edhe maksimal. Mui me thonë se shumë bile ma pak se minimal vlerësohën, nuk e di për çfarë arsye, po për që përmendëm për pagesën, shumë pak aktorë paguhen Maqedonisë. Nuk e di për çfarë arsye. Filmi me buxhet 400.000 euro, aktori do paguhet 400, maksimum 600 euro, që është mizerie. Nuk e di për çfarë arsye pa mu paguajt aktorë që ka që pa. Okej, të pindojnë paret, producentët në mes veti, po me gjithat aktori du të mu pagu po edhe maksimum mu pagu, sepse aty del du të mu motivu aktori, po nuk e di me ato të holla, me ato honorar që e merë aktori, nështë edhe më kish vy për shembol për rolin du në ato honoraret normal. Tyrat njohna, edhe kanë qef me marë pjesë edhe për 100 euro në film, ose kueli ku që tërkojnë. Unë për veti nuk pranoj. Kone fundit ishte një farë oferte dhe refuzova. Sepse të njëtit njerëzim më thirin për shumë pak pare me lujt për 20 epizoda serial për 1350 euro, që kjo është të merë. Dhe plus në sezon dë verës, kjo nuk ndodhë kërkon, ruzën të kësot nuk ndodhë. Kjo është të merë, nuk e di që ka me thonë ola. Ndërsa në Kosovë që ndronë puna më ndryshe? Ndryshe është atje, se përshkak se ato e ma artistikë. Ato e kapin ardhin shumë serios, ato dojmë e bo filme edhe me mrine për festivale. Nuk e kanë vërë, filmi është biznis, po ato edhe kanë artistik du tjetë. Jo vetëm ajo ana përfitimit. Jo vetëm ana përfitimit. Tu bëjnë film vetë që për me fitu pare edhe kur gjo tjetër. Unë nuk jo më zorë me dalë më në film ose kur i qka. Kum bo edhe ka me dalë në për festivale, kur i qka. Unë për vetë i shala vetëm në për në Evropë, ose kujdi ku. Se këtu në Maqedoni, sinqerisht, të merë është aktori që ka që pak më pagujt, 400 euro. Bile ka pos ka prej aktorve që nuk marin, hiqë në rarë, hiqë, hiqë. Kjo është mizeri, unë nuk e di pëse pranojnë me lujtë që ka që pak, për pak këtë pare. Okej, e kuptoj që thashe dhe me dhe maherët, se kanë ngecë në karjerë. Po nuk është ajo arsyet që ti me luj e prishe dhe tregun e aktorve. Se nëse unë e mbaj qmim, aktori tjetër, kolekte me, krejt mojmë një qmim, atër më producenta që ka së në marin aktor, veç mu me gjetë amator që s'kan kry aktorin, po edhe që si marin, ato vetëm për mësë mi pagu aktort që të se me tojnë. Po, që të pranën me qmim në më tullëta. Për një rol tjesht,
rol mesatar 5.000 euro, roli kryesor i ka 15.000 euro. Edhe këtë aktorët e kanë harru, si leç, si kuaj diçka, e kanë harru, nuk kurkush nuk merr 15.000 euro, as nuk ja përmend bile producentit me thon 15.000 euro. Seri. Megjithatë, e përmendet pak më herët se të rinjt zakonisht pranojnë me çmime dhe më të ulta vetëm sa hyn ta fillon karrierën e tyre dhe mbase kjo pas një kohë fillon ato të vendosin disa kushte që të bëhen pjesë në një. Po, po ndash se edhe të rinjt po se po. Biletrit na jenë më shumë atë menjur se sa këta që janë pak më gjeneratë më vjetër. Ato që kanë bagash... Po, ato që janë pak më gjeneratë më vjetër, nështë pak më vjetër se na. Pranojnë që shtu se ma herët s'kam pas filma, si kur qëta që po bon me kamera, Alexa Ari ose Red Dragon, bla bla. Qëta është normal se edhe pa pare pranojnë me lujtë, veç me do në film. Kurse ne të rritë s'kemi nevoje dhe na jemi pak ma rebel. Nështë edhe më pëlqenë, na erim, jemi ma revolucionar, kemi qef me bon ndryshime, ku e din, se din. Si me ndonë, Mona, se mund të ndryshoj këtë gjendje? Duhet me pas leq, duhet me dalë, po rrim, që të shpo thamon me dalë në protesta këtë aktor, po me bo një kërkes të Ministria e Kulturës, që aktor që punojnë me honorar, me pas një qmim, për rolet kryesore me pas një qmim, për rolet mesatare dhe rolet e fundit. Me pas ka një qmim, vetë shteti me bo atë në atë leq, po kush me bo, nuk e di. Ndërsa, përsa e përket vlerësimit në teatr nga na njerëzve. Shihni interesim pra të sa ju keni vrejtur interesimi i qytetarëve për t'i ndjekur shfaqjet e ndryshme në teatr? Për në teatr ka dhe më thonë njerëzit që konë shohni, sidomos kur ka komedi normal, njerëzit kanë gjef edhe me keshë e kërishka. A në komedi vinë ma shumë, edhe në drama vinë ma shumë, i kumë djekë vazhdim e shfaqet e kolegve, ka pas publik shumë. Nëse ju ka përqejt shfaqet, kanë ardhen në për reprizën, edhe në reprizën e 10 kanë ardhen. Nëse zukon shfaqet e mirë, 2-tën, 3-tën s'ka pas heqë publik. Këtu pjesa e prapaskena? Prapaskena, po. Kjo është filmi fundit, historie pa haruar në një fshatë të haruar, të isha të bë prova në duket, po. Edhe në këtu vetëm pa sa nuk rëdzona. Po. Ja më rëshit i kama, po. Edhe, do më thonë, këtën edhe pjeset pak ku busqeshemi. Po. Me njën e tjetërin, ku ndodhin gabime se i ne, në për prapaskena. Mona, sa jeni e knaqur nga i gjithë këj suksesi juaj. Mendoni që si filestare le të themi, edhe pse nuk e bash filestare, me gjitha të mendoni se mjaftushëm? Nuk është mjaftushëm, as pak kjo është vetëm filimi. Do më thonë, në duna me vazhdu halama, shumë edhe pse provoj. Ne nuk kemi këtu, do me na udhëheq tjetër kush, për audicione, për filma, atje që mundet me na ngrejdi kush, me përparu ma shumë. Me gjitha të mundohemi vetë, unë e për, edhe pëse meritet e mi jem të akojnë vetëm unë, normal, sepse gjithë dheri këtu ku ma rritë vetëm vetë, me talentin që ma ka dhonë zote dhe qaqë. Unë shpresoj, shpresoj që me arritë edhe ma shumë se sa kaqë, se kjo nuk është mjaftushëm, bile kjo është vetëm 1% asoj që unë kam qep me mëri njëjtë. Ambicjet e mi e nuk përfundojnë vetëm kaqë. Gjithë që akumë bo ma herët, i fshi si kur s'kumë bo kur gjo. 2016 në kisha vetëm një film e thash ufsa pak për këtë vitë këmë punu, s'kumë bo kur gjo. Dhe ishala ka ma shumë punu, jo po vetëm për mua, dhe për krejtë kolegët. Se sidomos, ku e di, Macedonisë ka shumë projekte, nuk e di, në për audicionet mi ndjekë, jash në Kosovë, sidomos. Aty ku është ardhëmëria, sepse unë e shoh ardhëmërinë time në Kosovë, edhe prej Kosovës që me depërtu më tej, se Kosova është vend sëri artistik, është industri e filmit në Kosovë. Tash për tash, për në Balkan, për të ne shqiptarë, vetëm Kosova është ajo që në ndimon me depërtu për tej. Po, për Shqipërinë, që farë mendonë? A, në Shqipërinë është pak më zorë, atje është shumë më zorë, atje është tjetër sistem. Nështë është edhe punë e dialektit, se di, nuk kom përvu asë njerës këmë pas punë në Shqipëni,
Edhe se këm fantazua së njëherë, prishtë këto në Shqipëni me pas punë, se kori, ati është pak mazor. Pa. Qelës i sukseseve të deri më tani ishme, Mona, cilin do ta konsideroni si një qelës që ju keni arritur, ka të sa keni arritur? Nuk e di. Unë qelësin e sukses, për asku nuk e di, halo. Edhe pse pres për me arrit sukses pas filmave, ajo është do më thonë shpresa e me që muj me shpresu, sidomos që thash në filmin e dytë, aty kom shpresa që kom e depërtu, dhe thash vetëm presa, halo, kur gjo, njerë asë në festival se janë filmet halo në montaj, pres me dalën, filmi i par ishte në Karlovi Vari, në festival në Kroaci, kaloi shumë mirë atje, dhe tash ti pres për këtë filmin e dytë që tash, e filmi tretë ma vitë se tash e kemi kry, kjo bile në 2017 në delë, këtë u e arroj dire atëherë. Edhe ta shofim. Po, sa gjatë e përgatisni një film, rolin tënë, rolin e gjithë aktorëve, sa periudhë kohore? Po, shkon gjatë kohë, për në varët për regjisori, asistenti regjisori, për sa e parashikojnë filmin me mbaru. Nështë të kjoj për shembu këta filmat që kanë që i këmë bëma herët. Një film ka zgjatë 32 dit, tjetëri 26 dit, është parashiku për 24, po kam baru për 26. Me metrash? Me metrash gjatë, të tretë film janë metrash gjatë. Me metrash shkurë të njerë pak për 3 dit, 4 dit, një jafë ma shumë të, po mundet me shku edhe 2 jafë për një film shkurë, në varët për e lokacioneve, kohës, këta. Kryesisht merë kohë te për pjesa e montajit, nëse nuk ka bërë, se sa kjo pjesa e... Për montajin, pa, jo merë kohë bile gati një vit, dy maksimum, në varet të regjisori që do me nëzirë prej filmit, sepse gjirohet, po në montaj është regjia e dytë, i thonjë. Edhe aty mundët me ndryshu storja komplet. Mundë është me lujtë atje rol kryesor kërdi shka, ma në fundë për gjithdorë atë dhe. Do më dhënë montaj është ajo friga ma e madhe. Edhe për aktorin, edhe për regjisorin, normal, se aty shifet edhe talenti aktorit, se gjithdo levizje që e ki bo, gjithdo dubel dush me pas të njejtën. Edhe në montaj nëse nuk përputhet edhe prishet skena, atër regjisori e ko pa tjetër me të këput presu skena. Pa tjetër. Mona paka shumë e përmendët atë synimin tuaj ku dëshironi të arrini, por unë nuk dëshironi të mbeteni këtu, me gjitha të synimi për fundim të arrë, le pëthemi, cili është aji? Si gjitha këtu. Po edhe a keni një shembul, një aktor nga i cili bazoni se ja, unë këtu do arri, unë... Ose tjesht dëshironi tjep një maksimum nga vetë vetja pa parë se dikën. Po, normal, ka aktorë shqiptarë që kanë mri shumë në Evropë, edhe në Hollywood. Për, e kom shembul të mirë Arta Dobroshin, në akademi thujtë që ka qenë shumë kështu, që si ja ka një hiqë për fakultet. E ka po sunim e lujtë në film, edhe e ka po shumë vetëbesim, se dikuna jo ka me mri. Edhe shumë është interesant që kom shembul atë vetëbesimin e sajna, si... Vjen interesant se dush me pas vetëbesim që kime mri dykon. Edhe unë të njejtën e kam, okej, me që këtë filmin e dytë, unë e kam e mri, definitivisht dykon. E ishala, nuk e di, Arta Dobroshi është, po prej tjerave, aktore, këto të Hollywoodit, ato vëtëse mo e kanë atje në Hollywoodin, s'kam qa. Shembul tjetër s'ka përveç Arta Dobroshi, të ajo për një me kam mri shumë. Êshtë edhe Eliza Dushku, amo vëtëse ajo atje në Amerikë është lindë, për të se ka pas zërë për me mri në Hollywoodës e kurishka. Pak a shumë e përmendet vak një element që të qënë drejt suksesit, vetëbesimi. Nëse se ke këtën, pak nuk dele dhe atë sukses shumë. Definitivisht se me vetëbesim, mirë edhe krejt prap lidhët gjithë shka, talenti edhe mirësjelja e aktorit normal, po edhe du të më konë e sigurët në vetë vetë edhe atë qka e dënë, edhe më smelonë gjithë kanë me të shkejtë, për njëtë në ku du të më konë edhe pak, si më thonë, si më thonë, jo e, po rebel po,
se edhe më konë shumë i mirë, ta e keq përdorim këtu të na. Duhet mi pas krejt, duhet më konë mesin e artë, si thonë, duhet më konë edhe në mes, edhe e mirë, po edhe më smelon me qkejt. Po, po. Kulli. Mona, projektet ku dëshiron të jesh pjesë tashmë në fakt, çfarë presim nga ti? Ku a ke filluar ndonjë aplikim, diku ndonjë? Tash momentalisht kur gjo, veç pres të hapët një konkurs në teatr, që prapo kthejnë atë teatri që se du heq, me u qelë konkurs edhe mu punësu në teatr. Po, me gjithatë normal që tu dhe marë pjesë edhe në për teatr, se nëse s'ka filma, bërë mu marë me teatr. Se fillon pastaj dyqysh erin ski projekte kur gjo, pret, hajt me dal filmat, montazh, kur i qka, me të knesë mirë është me kur gjo. Është shumë e mërzitshme. Boring. Ta shpres vetëm teatr, mu punësu, tjetër që akum pas, pres me mftu në film, po, pas kum haru. Isha me një audicion, po ta shpres lajmë për me mftu në film. Ta shofëm nëse është kismet. Për mu, marë pjesë. Po, ke bërë ndë një konkurs në për filma ndërkombëtar, ti është pjesë? Kum bë konkurs edhe kumë bë konkurs, kumë bë audicion për 2015-ën ishte ndukët Pirates of Caribbean ishte audicion edhe tash pëse mos të aprovoj. Po, po mirë, atë i konkurojnë shumica. A vazhdojnë të konkurosh gjithmonë? Po, gjithmonë, gjithmonë, nuk ndalëm. Nuk ndalëm, kam mos. Edhe në për këto, do me thonë Hollywood, se janë do faqë atjena që na tregojnë se filmat e mdhej që kanë audicione, në qojnë ID-ja atje, po që të shprej sa vetë atje 20.000 aktorë konkurojnë, a janë amatora, se janë nuk e di, e di veç ID-ja delë atje sa vetë kanë konkuru, edhe normal në Amerikë që të shme shku, aha, së këmë shku asë njëherë. Edhe pse kom pasë kështë nga për me marë pjesë në audicion, po se këmë provu. Nështë anë e herë provoj. Do të kishe dashur ta provoj me gjithë. Definitivisht, po edhe ne për Kosovë ka pas audicione plot, castinge, edhe ku marë pjesë në shumicën e atënve, dy castinge po pres me mftu, ishala, tjetër s'kome, se një që thash përshka honorarit vogël, këtu në Macedoni refuzova, edhe thash vetëm pres, nëse kam nej ftes për film, kështë me fillu definitivisht, jo vetëm casting. Mona, si shkon kjo pjesë audicioneve? Qëfar ndodhë, në fakt, atë ja ju japin një rol, apo edhe... Po, role din, do më thonë prej skenari që janë, bëjnë casting për një rol caktum, edhe ta qojnë tekstin, shka duhet, shka kërkojnë ato, do më thonë, kitë emocionet i kërkojnë atina për rolin, që a mundet mi bë aktori, apo jo? Edhe nëse i përshtatësh rolit, jo, zdo më thonë që edhe nëse nuk tëftojnë, zdo më thonë që i aktorit do, për thjesht nuk i përshtatë rolit, që që thash më herët në rolin e narkomanës, thjesht nuk e kisha ftyrë, se ishe aje më e ngjullore, nuk shkën të unë e pashë, dhe vetë, se s'ki shanta, dhe që shtirë shakatë, po thash vë që ta bëjë audicionim, pëse më s'ta bëjë, edhe që është tonë. Po, Mona, më herët përmendi që në fakt nuk je fokusuar në një drejtim, aktrimin e ke pak ka shumë si hobi, me qëfar do zëvëndësoj aktrimin, nëse e kishe lana anash? Me shumë, kam motra eme për shembul, është hair and make-up artist, ndoshta ju kisha përzit e motra eme atje në dyqan, kisha thonë me shkojnë për dore, me noj, nuk e di, kom provu, ama nuk e di. Në shumë me make-up, hair, si do mos me flokët, kom qef, për me ndyros, me prej, që shusenë, me qëto në është e isha marë, për prapa është ajo një farloj arti. Dëgjysh, nuk i ki prej... Së ishë prej asaj. Hiq, provoj, edhe në thamë, okej, qëta është nështë ta kam më kujtu, mu marë me nej pun tjetër, shka ashtu, në kompjuter me nejt atje, jo, prapë shkojnë atë botën e artit. Nuk e di, me që ato isha marë, nështë, prapë me artë. Po, nuk do ishe larguar, së ishë prej ati.
Mona, çfarë do t'ju jepni ndonjë mesazh të rinjve që dëshirojnë të ecin hapave tu për të arritur dikund? Që t'jen sa më të suksesshëm, çfarë do t'ju kishe sugjeruar? Po t'jen... Duke marrë parasysh nga ato gabimet, le të themi tuat që ke ecur. Po unë them t'jen këmbgulës për atë çka e doni, për atë çka kërkojnë. Edhe mos heqin dorë heq. Nëse pa marrë parasysh tash për rolet, për honorarin ose për çdo kohë, t'jen këmbgulës, mos lëshojnë pej heq, sepse nuk është as filmi i parë as i fundit. Erin, për çdo thon mos me heq dorë, më mirë t'jen këmbgulës. Ashtu siç jam edhe unë, ose ajo ose heq. Po. Po ose e marr atë rol. Ose janë të shfrytzuar, të konsumuar. Jo, asnjëherë, asnjëherë, se ka domethënë raste ku producenti ose regjisor ku dikush që janë fillestare dhe këshyri mi ke që përdojnë. Asë një herë, ajo... Du të më kanë, do më thonë, mësë me... Jo, vetëm ajtë të futen film, se nuk e hi pa tjetër, du të vinë filmat. Vinë nëse ki të shkrume, ki me hi film, nëse të kërkon regjisori. Po nuk e hi, do më thonë, pa tjetër të ngutësh. Po me gjithat nëse ma vonë diplomane e këri qka, tjenë dhe rininja dhe më thonë se ma këmgullis, po jo vetëm edhe për në aktrim, në përgjithsi, për atë që ka e dojnë tjenë këmgullis, ta marin qatë që e dojnë, ta kejnë, mos të kejnë frikë, mos të ngurëtën, në të provojnë, në të rezikojnë. Mona, qëfar bënë gjatë kohë së lirë, nëse nuk merësh me aktrim, nëse nuk je kyqur në një projekt? Gjatë kohë së lirë, normal shkoj në për familje, sidomos të motra e me që tani ka një djallë të vogëlë dhe po mirëna me djallin e vogëlë shumë. Ja këmë su një, dy, tre fjallë, kështë gu, gu, gaga, baba, dhe fësho filma në kone lirë, mirë me Snapchat-in shumë. Nuk largosh prej filmi? Jo, prej filmi të jasë një. Fësho filma gjithë donatë. Nëse nuk je pjesë e filmit, e shë filmin. Po që është ma keqë ose me mira, ma mjem është gjithashtu filmo maniak, ma mjem pa po në i film s'ka shantë. Unë nëse harrojë se më plejët, i shumë në i film, të zhdejshë, zhdejshë, barabar me to kime po filmin. Edhe okej, filmi mirë ke, du të me diskutu pa tjetër. Në regu, Mona, kemi ardhur në fund të emisionit, kaloj shpet. Shumë shpet. Unë së më mbeti gjë tjetër veç të të falenderoj, për gjithë këtë biset, ka që të bukur, ka që spontane. Falenderit shumë. Falenderit edhe për ftesën, ju uroj shumë suksese juve. Suksese edhe juve. Falenderit. Shikues të nderuar, këtu përfundon emisioni Relax, gjithsesi do të shihemi javën e ardhshme. Juve ju uroj një vikend të këndshëm, qëndroni me programin e televizionit Qenia. Mirupafshim.